Dhe për të folur më gjërësisht për këto ndryshime në Kodin Penal, do të kem tani një lidhje të drejt për drejt me Skype, zotin Gentian Trenova, ish-prokurori Krimeve të Rënda. Faleminderit që u lidhet me Ora News. Shëndetje, uroj punë të mirë. Gjithashtu edhe juve. Së pari dua t'ju pyes si e shikoni këto, si ish-prokuror, këto ndryshime në Kodin Penal, a mund të përdoret kjo gjendje jashtëzakonshme për të futur në kod disa parashikime të cilat do duhet të jenë për një kohë të gjatë, edhe kur të kaloj kjo gjendje e fatkeqësisë? Se përket ndërhyrjeve që janë bërë në Kodin Penal, mendoj se ato janë të nxituara dhe vetë procedura kushtetuese parashikon që ndryshimet në Kodin Penal nuk mund të bëhen dot me akte normative, me akte të përshpejtuara nga ana e qeverisë, po ato kanë një procedurë shumë të rregulluar sipas Kushtetutës dhe kërkon një kohë të caktuar për të pësuar ndryshimet përkatëse në Kodin Penal. Aq më tepër në situatë jashtëzakonshme, ndryshimet në Kodin Penal, siç është jo vetëm Kodin Penal, por edhe në kode të tjera nuk mund të lejohen situatat të jashtëzakonshme ose situatat e emergjencës civile. Këto ndryshime që bëhen Kodin Penal, po të shikosh masat e punimit janë jo proporcionale, pra nuk janë harmoni me dispozitat e tjera të Kodit Penal, që parashikojnë sankcione më të lehta në rastet e gjashme, por me keqare shikon që aty dispozitat parashikojnë janë të paqarta, nuk janë konkrete, nuk janë të kuptueshme, janë lënë vend për shumë interpretim. Ato dispozita do interpretohen nga një policë i thjeshtë, edhe kjo të lë vend shumë për abuzime dhe do të cënojë të drejtat e njeriut. A rrezikon që Shqipëria të shkel edhe konventa të ndryshme që lidhen pikërisht me këtë pikë të fundit, të drejtat e njeriut, konventat europiane? Konventa europiane për drejtat e njeriut, e cila qartësisht thotë që masat në situata të tjera do të jenë proporcionale dhe për aq sa janë të nevojshme. Por kjo është një fjalë e diskutueshme. Disa persona mund të mendojnë që masat janë të nevojshme, janë të përshtatshme, disa të tjerë mendojnë se këto masa janë të tepruara, por gjithsesi duhet të kemi një institucion pavarur, siç është gjykata, që duhet të japi një version përfundimtar nëse masat e qeverisë apo të parlamentit janë apo jo të proporcionale apo të përshtatshme me situatën konkrete. Do të kushtet kur mungon gjykata kushtetuese, kjo mund të krijojë hapësirë për abuzimin e qeverisë dhe parlamentit të marrë akte normative të ndryshme, abuzuese, arbitrare, dhe nuk ka asnjë institucion i cili të vendos një kufizim ose një kontroll, një filtr ndaj këtyre akteve. Situata konkrete tregon fare qartë që mungesa e gjykatës kushtetuese sot është një situatë që e përfaqëson akoma më shumë çështjet e drejtave të njeriut në Shqipëri. Sot në këto ditë të vështira, gjykata kushtetuese do të ishte institucioni më i rëndësishëm, pasi do të ishte i vetmi institucion i pavarur dhe i kualifikuar, i cili do t'i thonte qeverisë apo parlamentit, ju po veproni, po abuzoni në këtë pjesë, në këtë dispozit, apo në këtë veprim, në këtë akt që po të bënë. Qeveria tha se vetëm Shqipëria nuk kishte parashikime të tilla në Kodin Penal. Në fakt, si është praktika europiane apo edhe më gjerë në lidhje me këto raste, me prapjen e sëmundjeve infektive? Zakonisht këto trajtohen me masa administrative, gjoba apo heqje të licencës apo kufizimit të kryes aktiviteteve. Nuk mund të këto gjëra nuk mund të bëhen me kod penal apo me dënime penale, sepse ato nuk janë as efektive, sepse kërkojnë të angazhim të gjithë prokurisë, kërkojnë angazhim të gjykatës, që të merret me shumë çështje penale që nuk është e papërballueshme. Një situatë ku të gjithë njerëzit mund të shkelin këto rregulla, që mund të jenë edhe arbitrare, mund të jenë edhe qesharake, mund të jenë edhe
situata nga më të ndryshme. Aq më tepër të shohim që rregullat e karantinës kanë ndryshuar nga dita në ditë dhe njerëzit nuk ambientohen dot me ndryshime shpesh të rregullave të karantinës. Dispozitat parashikojnë raste të kur personi me qëllim shpërndan virusin ose nga pakujdesia. Ne akoma sot nuk e dim se si shpërndahet virusi, akoma nuk është e qartë për shembull as për vetë mjekët virologës se si shpërndahet virusi. Nga ta di një qytetar i thjeshtë që është duke shpërndar me pakujdesia apo nga pakujdesia një virus, që ai vetë mbase nuk e di që e ka. Kjo mund të krijojë vende për shumë abuzim nga policia dhe mund të shkelin të drejtat e njeriut, mund ta bëjnë arrestime të palishme, të panevojshme. Dhe mund të jepet mundësia për kryer një shteti policor, sepse do të ketë një filtr të mirëfillt për ta penguar ose për ta ndaluar këtë lloj mundësie. Si ish-prokuror, mendoni se këto dispozita të reja të Kodit Penal mund të zbatohen në praktikë? Ato mund të zbatohen, po do të jenë jo efektive, pra nuk do të parandalojnë. Nëse njerëzit do dalin, ata do dalin pavarësisht të sanksioneve të Kodit Penal. Ajo të gjithë masa duhet merr me mirëkuptim edhe të publikut. Dhe nuk mund të detyrosh njerëzit të veprojnë në kushte të tilla force. Pra ajo bëhet me mirëkuptim të publikut edhe karantina. Sigurisht duhet të shoqërohet edhe me masa administrative konkrete me vendosje gjobash për ata që shkelin në mënyrë të përsëritur rregullat e karantinës, por nuk të kaloj dot masa penale, me dënime penale për procese penale, aq më keq edhe me arrestime, sepse derisa përfshihet në Kodin Penal i bie që persona, edhe për sa i përket edhe masës dënimit, i bie që shumë persona duhet të arrestohen nga ana e policisë. Ndërkohë ne kemi një akt tjetër normativ që shumë persona të dënuar apo të arrestuar janë liruar nga burqet, që kanë kryer vepra shumë të rënda, shumë të rrezikshme. Sa një qytetar i thjeshtë që për shkak të problemit të caktuar mund të shkelë një rregull të caktuar të karantinës. Po që polici mund të thotë që ti ke bërë me qëllim këtë për të shpërndarë virusin, ndërkohë se ka informacion në saktë se si shpërndahet atë virus. Mëtej do të jetë e vështirë për të vërtetuar në gjykatë nëse e ka bërë me qëllim apo jo një gjë të tillë. Problemi është që derisa s'kërçesha në gjykatë, personi do arrestohet, do shkojnë në polici, do shkojnë në prokurori, do shkojnë në gjykatë, do bëhet vendoset masa sigurimit. Edhe kjo është shumë problem. Pra nuk është çështja e masës dënimit të fund fare të procesit, por problemi qëndron tek fillimi, pra që një person që ndodhet në rrugë mund të arrestohet nga polici dhe akuzohet për shkelje të karantinës ose për shpërndarje të virusit në mënyrë të qëllimshme. E qartë. Gjatë kësaj kohe të gjendjes jashtëzakonshme për shkak të pandemisë është folur shumë pak ose as pak për procesin e vettingut, por dua t'ju pyes në përgjithësi sa efikase shikoni këtë proces dhe ai ka sjell një ngërç në gjykatën e lartë, në gjykatën kushtetuese, pritet që të ketë probleme në gjykatën e apelit, si një ish-prokuror, si e vlerësoni procesin në tërësi? Tash unë kam konflikt interese sepse unë jam larguar nga procesi i vettingut. Unë kam një pikpamje krejt ndryshe nga komplet për gjithë procesin e reformës në drejtësi. Sigurisht që është vlerësimi im personal. Një kam qenë kundra zhvillimit të këtij lloji procesi, të kësaj reforme që është bërë në Shqipëri, sepse dyshoj që procesi në finalet të saj më shumë i ka përkeqësuar problemet që kam patur sistemi gjyqësor, se sa i ka përmirësuar në gjithë aspektet, qoftë aspektin profesional, qoftë aspektin e nivelit të korrupsionit. Korrupsioni në Shqipëri është rritur pas indeksit të transferit të meshave nga 2018-2019. Gjithashtu problemet në gjyqësor janë rritur, numri i çështjeve janë rritur, shqiptarët nuk po përfitojnë të çështjet e tyre. Kjo ka të kuptuar shumë nesër, aktivitetet e tyre, zhvillimin normal të shoqërisë,
dhe është kthyer në një drejtësi sot bëhet në pikë, domethënë drejtësi pjesën e numrit të çështës bëhet me pika kokë. Kjo ka penguar më së shumti njerëzit të thjeshtë, bizneset e caktuara kanë patur një proces gjyqësor në bazë të këtij procesi. Ata kanë të varur jetën e tyre, biznesin e tyre, punën e tyre, familjen e tyre, nga të varura në pritje të një kohë të pacaktuar, fjalë fare drejtësia ose procesi që ka nevojë shërbimi, që ka nevojë qytetarët kanë parë. Për mendim që procesi, siç edhe jo vetëm procesi reformës, procesi i vettingut, po edhe pjesa tjetër e legjislacionit është pjesë e shtuara, sepse në drejtësi nuk mund të bësh institucion, drejtësia mund të përmirësohet gradualisht, ka rregulluar pjesë të caktuar që janë më problematike dhe drejtësia është evolucion, revolucion. E qartë. Faleminderit zoti Trenova për të gjitha opinionet që ndat me ne dhe teleshikuesit tanë këtu në Ora News.